Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Soni Mala gjithmonë ka qenë disi rezervuar rreth jetës së saj private. Dije se ajo ka një lidhje 6 vjeçare me partnerin e saj të quajtur Klevi, cili është më i vogël se ajo. Shpesh ka pasur zëra për kriza rreth çiftit, për të cilat Soni nuk është prononcuar, por një video në TikTok duket se vendos kapakun të gjitha dyshimeve. Ajo vendosi të bënte trendin Are You Single? E kësaj pyetje në video është përgjigjur me po. Kujtojmë se Soni gjithmonë është mangur pyetjeve për Klevin. E ftuar në një emision, ajo refuzoi të përgjigjej për Klevin. Soni tha se nuk dëshiron të flasë për jetën e saj private. Më përpara, edhe një gazetë ka shkruar rreth një krize të mundshme rreth çiftit, e me sa duket, ata nuk e kanë zgjidhur dot problemet mes tyre.